Ju bëj tani me dietë dhe natë më të fundit të bëra publike nga Ministria e Shëndetësisë përsa i përket situatës së koronavirusit në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë shënuar 12 humbje jete, 557 infektuar. Në total janë kryer 1.948 testime, 368 të shëruar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë. Ritheksojmë edhe një herë 12 viktima, 557 infektuar në 24 orët e fundit.